Dhe sot pra, dhe sot, që ne duhet kishim 24 orë ujë, si pas premtimit të kryetarit bashkisë, njëra zi ishë minister, si që dini më smiri. Do më thënë, rritja e çmimit do garantoj 24 orë ujë? Në 5 vjetë ne do kemi 24 orë ujë, në 5 vjetë. Po themë, cilësi korqa me çmim bathore. Po e votuat, qofshi ju që jeni, se do keni vërtet problemet mëdha me atë që quhet respekt ndaj vetes. Këtë ka thënë ky. O merreni, shkarkojeni atë, të paftyrë, që gënjen njerëzit, ose ne sot prisnim 24 orë ujë, e ju na thoni 98 milion euro, turp në mënyrë të veçantë për ata që kanë edhe një eksperiencë gjatë politike dhe dinë ç'është raporti me popullin, me zgjedhësit, me elektoratin, me ditën kur nuk është njeriu deputet, me ditën kur njeriu nuk është ministër, pra që njohin këtë raport, turpi madh që mbas sa gjet vazhdojnë votojnë. Këto janë dokumentat. Përpara se të bini këtë kërkoni të kredi, ndani unë mos e votoni. Thirreni këtë efendiun që rriti çmimet e ujit sa i dëshqepi. Dhe kërkojni një stap. Qire është logaria, apo s'ka rëndësi, futja një të gënyre të radhës, merë kredin, shpërdoroje, i këtutja dhe shko për para. Këtë janë të vërtetat. Shtu që mos i bëni, kini kurajë të bëni moral tjerëve më, mas nëtë vitesh, sepse këto të vërteta janë pashtyshme. Dhe vërteta e madhe është që, 100 mijëra depozita, mbi taraca dhe mbi qati, ndodhen si provë, evidente që çfarë do lloj dëngle të kpusni këtu, ato depozita e kanë rrëzuar këtë kredi. Ju vazhdoni grabiteni, se keni votat. Por këta janë vota për të legjitimuar vjedhjen e madhe të radhës.